thuaj Timotej dhe spak ka marrë në dorë dosjen e 21 janarit të vitit 2011 pas një vendimi të gjykatës së lartë. Prokuroria e posaçme sqaron se poheton për të zbuluar autorët e vrasjes së Aleks Nikës dhe nëse ka përgjegjësi nga zyrtar të lartë për ngjarjen e ndodhur përpara kryeministrisë. E detyruar nga një vendim i gjykatës së lartë, prokuroria e posaçme regjistroi këtë të hënë hetimet për dosjen e 21 janarit. Procedimi është përqendruar në tre vepra penale, ato të vrasjes në rrethana cilësuese, shpërdorimi i detyrës dhe veprimeve që pengojnë zbardhjen e të vërtetës, të dyshuara si të kryera nga ish funksionar të lartë. Tresha në gjykatën e lartë vendosi në mars të këtij viti që SPAK duhet të hetonte një kallëzim të familjarëve të Aleks Nikës, një prej protestuesve që mbeti i vrarë në 21 janar të vitit 2011. Gjithashtu ata kërkuan nga prokuroria posaçme të sqaronte nëse ish zyrtar të lartë mbanin apo jo përgjegjësi për menaxhimin e protestës dhe pasojat që ia solli me 4 të vrarë dhe të tjerë të plagosur. Familjarët e Aleks Nikës pretendojnë në kallëzimin e tyre se përgjegjësi penale duhet të mbajnë zyrtar të lartë të qeverisë dhe të gardës. Për vijimin e hetimeve SPAK trohoqi dosjen nga prokuroria e Tiranës, e cila që për vitin 2021 kishte ricelur hetimet për gjetjen e autorëve të vrasjes së Aleks Nikës dhe plagosjen e tre shtetasve të tjerë, Artes Dybeli, Ilia Qesko dhe Ilia Papa.